Tirana e sot me përgjason që t'nje e më tepër me shëshërit për ndimore të viteve 60, të zhvendosura drejt periferive, tregojnë shifrat më të fundit të bashkisë Tiran mbi lëvizjet e popullsisë. Kështu, njësit administrative Kashar, Farg dhe Bdajt se rezultojnë më të parapëlqyera si qendra rezidenciale për kundrejt njësive kombinat, Laprak, Selvin, Drosh dhe Shëngjersh, si më pak të preferuar nga kryeqytetasit si qendra banimi. Gjatë vitit 2021, 58.664 qytetar kanë vendosur vendbanimet e tyre pranë njësisë administrative Kashar, përkundrejt 51.622 qytetarëve që figuronin gjatë 2020-s, çka përkthehet në një rritje me 13.64% të rezidentëve në vetëm një vit. Pas njësisë Kashar, njësia Farg renditet e dyta në listën e zonave me rritjen më të lartë të popullsisë me 10.27%, ose 26.019 qytetarë përkundrejt 23.595 që rezultonin një vit më parë. Nga të dhënat e grumbulluara, shohim se raporte pozitive regjistron dhe njësia Dajt me një rritje prej 8.16% dhe 5 me 4.1%. Mjafton të përmendim një varg komplekse të reja të ndërtuara në zona si Astir, Fresku dhe përreth qendrave tregtare për të shpjeguar fenomenin e dyndjeve drejt këtyre zonave të banorëve kryeqytetas. Nga krau tjetër, çka bie në sy është një rënje ndjeshme e popullsisë në disa prej zonave të vjetra të Tiranës, siç janë ato Kombinat, Laprak dhe Selvi, të njohura ndryshe dhe si njësitë të ardhurave pas viteve 90 ose si lagje të Tiranës të vjetër. Nga ndjekja e ecurisë së lagjes Kombinat për periudhën 2009-2021 rezulton se rënja nis pikërisht në vitin 2019, çka lidhet direkt me periudhën e tërmetit, ndërkohë që njëjti raport ka qenë pozitiv për gjatë harkut kohor 2009-2018. Ndërkaq sa i përket ecurisë të 24 njësive administrative në total ndër vite për vitin 2009 deri në 2021, rezulton se zona si Farg, Kashari, Dajti kanë mësuar dyndje të paparashikueshme me rreth 130 deri në 180% të numrit të popullsisë, ndërkohë që me një rritje më të ulët kanë mësuar zona si Ish-Parku 21 dhjetori me 22.5% dhe zona si Don Bosco dhe Prokuroria 5 Vashar Zalher me 13-20%. Duket se tendencat e të ardhmes të Tiranësve shkojnë drejt braktisjes së zonave të vjetra, çka thyen tabut e qendrave të zhurmshme dhe zhvendosjes drejt periferive, ku duket se dhe jetesa është më e pashtë. Ky trend i 10 viteve të fundit lidhet ngushtë me dëshirën për të lëvizur nga pallatet e vjetra paksa të amortizuar drejt atyre të rejave të lokalizuara në zonat më periferike, e kushte jetese ndjeshëm më të përmirësuara. Nëse ecim me këto ritme në Tiranën e së ardhmes, lagjet tradicionale brenda Unazës do të shërbejnë kryesisht si qendra biznesi dhe administrate, përkundrejt periferisë së dedikuar për zonat rezidenciale.